Në këtë debat të zjarrt, Sara shpreh keqardhjen dhe zhgënjimin e saj ndaj Bardhit, duke akuzuar se nuk ka bërë mjaft për të mbrojtur dhe mbështetur atë. Fjalët e ashpra të Saras shkojnë drejt zemrës së çështjes, duke e sfiduar Bardhin për mungesën e kujdesit ndaj saj. Ajo insiston se Bardhi duhet të marrë përgjegjësi për marrëdhënien e tyre dhe të kujdeset për të, duke e krahasuar atë me një kalama që duhet të kujdeset për një lule të çmuar, duke përjetuar emocione të forta. Sara i thot Bardhit se ai duhet të jetë i kujdesshëm në fjalët dhe sjelljen e tij, duke mos e trajtuar atë me përbuzje dhe fyrje të panevojshme. Ajo bën thirrje që Bardhi t'i ofrojë mbështetje dhe kujdes, duke e inkurajuar që të jetë një partner i përkushtuar dhe i kujdesshëm ndaj saj. Ndërsa debati vazhdon, publiku ndjek me kureshtje zhvillimet në këtë marrëdhënie, duke presur të shohë se si do të përfundoj ky konflikt dhe nëse Bardhi do të reagoj në mënyrë që të rikthehet harmonia në shtëpinë e Big Brother. Kjo situatë krijon suspense dhe intrigë për shikuesit, duke shpallur një kapitull të ri emocionues në narrativën e kësaj sezoni të Big Brother.